Përpos grevave, nxënësit e një shkolle fillore në fush Kosove kanë një tjetër hall. Ata protestuan ndaj një vendimi të drejtorisë komunale të arsimit që një pjesë nxënësve të shkollës Mihail Grameno të vijojnë mësimin në një aneks tjetër. Vendimi i drejtorisë komunale të arsimit në fush Kosovë që për shkak të mbingarkesës nxënësve të shkollës fillore të mesme të ulët Mihail Grameno të vijojnë mësimin në aneksin e dytë të kësaj shkolle ka bërë që nxënësit e klasës së 8 dhe të 9 të dalin në protest. Arsyet për kundërshtimin e këtij vendimi janë të shumta, por po i përmendni vetëm disa nga ato, siç është shkolla e lartë e rrezikshmërisë së jetës së nxënësve gjatë kalimit të rrugës kryesore 2 herë në ditë. Nga këtë ju drejtohemi i nderuari kryetar, kush e merr përgjegjësi në rast të humbjes të qoftë në një jetë gjatë kalimit të rrugës kryesore? Dhe përgjegjësia ju takon juve. Çështja tjetër është siguria në ambientin në shkollën Mihail Grameno aneksi 2, e cila është shumë e ulët dhe ka mundësi reale për ekscese të ndryshme. Është edhe viti i fundit shkollor si klasa 9, dhe mbas është klasa 9, viti i fundit shkollor, e kishin mi që të mos kishin pas vështirësi. Të shqetësuar shprehen edhe prindërit pasi thonë se në aneksin në fjalë mungon siguria dhe infrastruktura për nxënësit. Do të vazhdojmë, nëse nuk ndërmori masa, do të vazhdojmë edhe me iniciativën tjetër, do të organizojmë edhe para komunës, nëse edhe kjo është revolta e fundit, pak nësia jo, që na do të bojkotojmë komplet mësimin atë shkollë. Kështu është vendimi i gjithë prindërve dhe nxënësve. Samir Shahini, drejtori i arsimit në komunën e Fush Kosovës, në një përgjigje me shkrim, ka thënë se e gjithë zhvendosja e nxënësve ka të bëjë për shkak të mungesës e hapësirave shkollore. Vendimi është i prerë dhe nuk ka kthim prapa, për faktin se nuk ka një zgjidhje të dytë që akomodon një numër kaq të madh nxënësish në qytet, thot Shahini.